Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın efendim. Salavatet ve selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Dite cuma. Dite begat. Dite madhe. Me mire dite që ka nxerë Allahu dhe më thonë dilin te. Dërgojmë salavat mi peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Shumica e vëllezërve dhe motrave në gjumon postojnë porosi dhe mesaje për dërgu salavatin me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është një gjë shumë e madhe, shumë e mirë. Mirë, po për gjërat që duhet t'ja kujtojmë të tjerit është mënyra më e mirë për të manifestuar dashurinë ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është ndjekja e sunetit të tij, ndjekja e rrugës të tij. Zotën, veprat tona që bëhen, nëse nuk bëhen përputhje me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ato edhe nuk pranohen të Allahu xherar. Si thot Azhash radiallahu anhu, hadithin që ka transmetuar Imam Muslimi sahihun e tij, men ahdatha fi amrin hadha ma laysa min fa warat, kush pik në fen ton gjëra që janë pe saj, ato janë të refuzuara. Andaj ju e dini shumë mirë të dashur vëllezër, të nderuar motra, se pejgamberi se ulemat kanë thonë dy kushte duhet të plotëson që të pranohet një vepër. E para, të jetë sinqert për Allahun xherar. E dyta, të jetë në përputhje me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse mungon sinqeriteti, ajo vepër refuzohet. Thot Allahu i Madhëshëm në hadithin kutsi, "Ana aghna shuraka an shirk." Un jam më i panevojshëm për ortakëm, amel amelen ashtek me i gjeri të raktu vë shirka. Më shëmë një vepër dhe më te më bëtë në ortakë i kanë tjetët, e praktisi atë dhe vepër në ti. Dhe kushti dytë është të përbuthje me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se përndryshe hynë në hadithin e Aishës që përmenëm, çdo vepër e shpikur është refuzuar tek Allahu subhanahu wa taala. Kjo që dita e gjumon duhet na kujton neve vazhdimisht se dashuria jon për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam nuk kupton pasimin e tij, ndjekën rrugës së tij. Fat Allahu i madhëshëm, kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Thuaj, nëse ju e doni Allahun, më ndiqni mua që të doni Allahun. Andë ndjekë rrugës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam na çon neve të dashuria Allahu subhanahu wa taala. Dhe thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kul ummati yadkhulun al-jannata illa man aba. E gjithë ummeti im kanë me hyrë në xhenet veç ai që zon. Tan ja Rasulullah, kush nuk don? Tha men e tha anë i dekhal gjenë, wa men asani fakat eba, kush me respekton mua, a i ka me hinë gjenët, kush nuk me respekton mua, a i vetëm se ka refuzuar. Andaj, tja kujtojmë vetës edhe këtë fakt, se fejën islame, adhurim e tonët duhet t'i marim nga dhët pengamiri sallallahu alaihi wasallam, nga Kur'ani dhe suneti pengamiri sallallahu alaihi wasallam, dhe kur i bëjmë këto vepra të jetë sinqerta dhe në përputhje me sunetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Mos janë veprat që s'kan bazë në islam, bidatet, shpikuna, të cilat sado që na e mbushim jetën tonë me to, ato nuk kanë vlerë te Allahu, ata nuk kanë vlerë në peshore, madje ata bën sebeb i largimit ton nga pirje ujë nga havuzi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dërgon Imam Muslimi se në ti, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke i prit besimtarët që vinë grupe grupe për të pirë ujë nga havuzi i tij, do të shef disa njerëz që me laçet kanë mi pengue, e do të ndërhyjnë dhe thotë, lëshoni ata se janë umeti im, e do të thënë me laçet la tedri ma ahdathu min ba'di, këti nuk e din se që kanë shpik ata pas teje, që do më thonë se shpikje e bidatëve në besim dhe shpikje e bidatëve të lëshme që i kanë ndodhë me të besimtarët, do të bohen shkak që ata të pengohen nga pirje ujë nga havuzi për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Allahu në baf ndjekës të sinqertë të sunetit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që betet manifestojmë dashurinë tonë të madhe që kemi për Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, dhe që të kemë mundësi të pimë nga havuzi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe të jemë afër tij në xhenet pasi që të ringjallemi dhe të futemi në xhenet inshallah. Do të shpërbleft. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.